Jemi rikthyer në studio, do të diskutojmë për 30 qershorin, se sa të mundshme janë zgjedhjet e 30 qershorit, se sa normale janë zgjedhjet e 30 qershorit, nëse janë zgjedhje apo thjesht votime. Për diskutuar për këtë çështje me mua në studio është bashkuar eksperti Andon Kume. Përshëndetje dhe mirëmëngjes Andon, shumë kënaqësi që u riktheve sërish në 7:05. Kalon koha, situata jo vetëm që nuk përmirësohet, po akoma dhe më tej shkojmë në një situatë gati të paprecedent për Shqipërinë. Sa të realizueshme shikon zgjedhjet e 30 qershorit? Ne në Shqipëri jemi mësuar që të kemi përpara zgjedhjeve situata të vështira, por ama gjithmonë eksperienca na ka treguar që zgjidhjet janë gjetur. Ndoshta edhe në minutë fundit, por janë gjetur. Unë e shikoj ashtu siç e thatë ju, nëse do të ketë votim në 30 qershor, këto nuk do të jenë zgjedhje, por do të jenë votime. Thënë këtë, ligjërisht këtij procesi nuk mundet sot t'i vëmë një etiketim si proces zgjedhor i ligjshëm ose i paligjshëm, sepse duhet të shikojmë se si do të zhvillohet, por realisht nuk ka zgjedhje. Pse? Në shumë nga bashkitë do të kemi vetëm një kandidat. Nga 61 bashki të vendit, vetëm 25 kanë qenë të bindjes demokratike, 2 prej tyre janë tërhequr në ditët e fundit. Dhe në një situatë të tillë kur ke vetëm një kandidat, çfarë zgjedhje do kesh? Mos i zhvillo fare, sepse i kursen edhe njerëzve mundin që të dalin dhe të shkojnë të votojnë atë ditë. Sepse ai kandidat vetëm me votën e tij fiton me një vot. Kështu që e shikoj pak jo normale situatën. Besoj që do të gjendet një zgjidhje në të mirën e Shqipërisë dhe në të mirën e demokracisë është që të ketë garë kur bëhet procesi i votimit dhe po në këtë funksion unë do të shpresoja dhe unë në fakt kam bindjen që aktorët kryesor politik do të marrin kurajon ta përballojnë këtë sfidë dhe të gjejnë një zgjidhje të dur për situatën. Kur themi për zgjedhje, kemi kohë që brenda 30 qershorit të zhvillim zgjedhje ku të ketë më shumë subjekte të cilat marrin pjesë pavarësisht se ka kaluar koha apo afati i regjistrimit të kandidatëve në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, apo është e pamundur të realizohen 30 qershor dhe ka nevojë për një shtyrje të afatit? Në momentin që flasim në qoftë se do presupozonim që në këtë proces në 30 qershor do të futesin dhe partitë e tjera në zgjedhje, kjo është tashmë e pamundur. Kodi zgjedhor ka mbyllur të gjitha mundësitë për regjistrimin e subjekteve të tjera elektorale ose kandidatëve të tjerë elektorale në zgjedhje. Të drejtim atëherë duhet që të shtyhen zgjedhjet e 30 qershorit dhe për të shtyrë këto duhet një amendim nga legjislatori dhe të bëhen në një moment të dytë. Kodi zgjedhor parashikon disa opsione për zhvillimin e zgjedhjeve. Një opsion për shembull mund të ishte tetori dhe nëse zgjedhjet do zhvilloheshin në tetor për shembull, fillojmë nga sot deri në tetor, janë të gjitha mundësitë dhe afatet kohore për të regjistruar, për të bërë të mundur që të regjistrohen edhe kandidatë pavarur, të cilët 100 ditë përpara datës së zgjedhjeve duhet fillojnë të mbledhin firmat për mbështetësit e tyre dhe kjo do të ishte një zgjidhje, por për momentin kjo zgjidhje nuk po shikohet. Data e vendosur është data 30 qershor. Kryeministri e ka deklaruar disa herë që nuk do të ketë shtyrje të procesit zgjedhor, pavarësisht se këto janë diskurse politike dhe politika është edhe shpeshherë e ditës, mund edhe të ndryshojë, por me këtë situatë që jemi nuk ka mundësi që një parti tjetër të futet në zgjedhje. Jemi në 2019, në një vend që ka gati 30 vite që ka të sistemin demokratik. Kur Shqipëria shkon në zgjedhjet qoftë edhe vendore, me mazhorancën e cila ka 61 kandidatë dhe me një forcë tjetër politike e cila është shumë e re në skenën politike, edhe shumë anatemuar për mënyrën se si u regjistruan në këtë proces. Është e nevojshme që ata të cilët certifikojnë zgjedhjet në Shqipëri, ata të cilët janë edhe garantë të zgjedhjeve, na thonë her pas here që janë legjitime, kjo qeveri është legjitime, këto zgjedhje janë më të mira se ata që kanë kaluar, të marrin një rol në këtë situatë. Apo ne jo gjithmonë duhet të presim nga ndërkombëtarët për zgjidhjen e ngërçeve që krijojmë? Unë së fundmi kam realizuar edhe një studim për sa i përket vëzhgimit të zgjedhjeve nga misionet ndërkombëtare, kryesisht nga 96 tutje misionet tu tek ne janë vëzhguar nga zyra e Odirit, pra në SBS, dhe po të shikosh të gjitha raportet e ndërkombëtarëve e vendosin Shqipërinë në një vend i cili zhvillon zgjedhje që qëndrojnë preferuar standardeve të zgjedhjeve të lira dhe demokratike, qëndrojnë
në brezin e poshtëm të fashës mesme, të moderuar. Kështu që ne, përveç zgjedhjeve të 2009-s që kemi arritur të jemi në brezin e lartë të fashës mesme, ne kur nuk i kemi arritur të plotësojmë mirë standardet për zgjedhjet lira dhe demokratike në këto 30 vite. Ka shumë rekomandime të vëzhguesve ndërkombëtar që përsëriten her pas here në raportet e tyre dhe përsëri nuk merren parasysh nga politikbërësit dhe ligjbërësit shqiptar. Një ndër to për shembull është mundësia që kodi zgjedhor i jep partive politike për të ndërhyrë në proceset zgjedhore. Një mundësi që shpeshherë keq përdoret nga partitë politike në funksion të interesave të tyre vetjake të momentit, duke krijuar ngërçe, duke krijuar situata të cilat nuk i shërbejnë një procesi të mirë zgjedhor. Kjo në fakt tregon që klasa jon politike në këto 30 vite nuk ka arritur të emancipohet dhe të krijojë, kemi pra një elitë politike e cila të ketë dhe mendsinë demokratike. Dhe ne sot për mendimin tim jemi akoma në një vend që nuk jeton një demokraci të mirë, të plot. Shpeshherë unë i referoj me termin protodemokraci i Shqipërisë. Hibride, vazhdojmë mendet na konsiderojnë. Ekzistojnë institucionet e nevojshme për të pas një shtetës së drejtës dhe shtet demokratik, por këto institucione nuk arrin dot t'i përgjigjen kërkesave që individët kanë në një demokraci. Përpos faktit që kohët e fundit kemi probleme akoma të mëdha, sepse një nga shtyllat kryesore të këtij sistemi me cilin ne kemi vendosur që të drejtohemi, që të jetojmë, gjyqësori është i copëzuar. Nuk ekziston gjykata kushtetuese, gjykata lartë vazhdon të jetë me trup të përgjysmuar, kemi probleme shumë të mëdha. Mirë, kemi dëgjuar ditët e fundit replika të shumta, debate të shumta brenda Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për faktin se anëtarët të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve kanë diskutuar rolin që duhet kenë përfaqësuesi Partisë Demokratike. Mund të bëjmë një shpjegim për këtë? Pavarësisht se ata nuk kanë më deputet në Parlamentin e Shqipërisë, roli i tyre në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kjo nuk është një çështje që duhet diskutuar, kjo është një çështje që duhet parë se si e trajton kodi zgjedhor. Dhe kodi zgjedhor jep të drejtën partive opozitare që kanë deputet në parlament, që kanë fituar të paktën një deputet në zgjedhjet e fundit, thotë. Të kenë mundësinë të kenë komisioner. Edhe nëse nuk marrin pjesë në zgjedhje, po absolutisht. Pra roli i Partisë Demokratike në këtë proces është i pa diskutuar. Në qoftë se do të ishim në këtë situatë, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim i takon që të ketë komisioner në zgjedhjet lokale, edhe në zgjedhjet e tjera parlamentare, qoftë se nuk futen në këto zgjedhje dhe zgjedhjet e tjera që vinë nuk do kenë komisioner, por ndërkohë ata e kanë me ligj të shkruar që ju takon që të kenë komisioner. Ne kemi vendosur që ta krijojmë piramidën e administrimit të zgjedhjet, administratës zgjedhore në këtë parim, me parimin e ballancimit politik. Opozit. Po roli bindjes demokratike? Po për bindjen demokratike unë doja ndaja dy mendime dhe janë dy momente. Momenti i parë është regjistrimi në Komisionin Qendror të Zgjedhjes si subjekt elektoral. Bindja demokratike është një parti që është krijuar rishtazi shumë shpejt. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve e regjistroi pa qenë akoma një subjekt i cili ka fituar personalitetin juridik. Personaliteti juridik fitohet me vendim gjykate në momentin që ky vendim ka marrë formën e prerë. Sepse deri në momentin që ai merr formën e prerë, subjektet të tjera, individët të tjerë kanë të drejtën të ankimohen kundra këtij vendimi të gjykatës. Prandaj është ky afat 15 ditor. KQZ-ja regjistroi pa kaluar ky afat. Pra pa marrë vulën përfundimtare nga pa fituar personalitetin juridik. Nga gjykata. Pa qenë subjekt i së drejtës. Si është me një kërkesë që mund të çojë. Subjekti i së drejtës krijohesh në momentin kur ky vendim gjykate merr formën e prerë. Në të njëjtën drejtim pati një parti politike që ishte subjekt zgjedhor që u ankua në kolegjin zgjedhor. Kolegji zgjedhor në fakt nuk e ka trajtuar çështjen thelb, nuk i ka dhënë legjitimim palës patitse. Dhe këtu është mbyllur kjo çështje, por këtë çështje është e kotë diskutuar. Po sa e drejtë është mos të japi legjitimitet asaj pale, cila është pjesëmarrëse në zgjedhje në fakt? Kjo pastaj është për tu parë se sa e drejtë është, po qoftë vendimi, në mendimin tim si jurist, qoftë vendimi i KQZ-s për ta regjistruar, pa plotësuar atë kushte që në fakt herë të tjera janë kërkuar për të plotësuar, ka dhe precedent të tillë, qoftë edhe vendimi i kolegjit zgjedhor, kanë shumë mundësi për interpretim. Në një moment tjetër, po ashtu i bindjes, se ky është momenti i parë të regjistrohesh si subjekt, pastaj është momenti i regjistrimit të kandidatëve të saj. Edhe në këtë moment
unë shikoj një vendimarrje të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve shumë të interpretueshëm, shumë të debatueshëm, ku në fakt vendimet e këtij komisioni janë të thjeshta për të marrë, se mjafton ti referohesh kodit zgjedhor, dhe kodi zgjedhor joni është shumë procedurial dhe i ka të gjitha të parashikuara. Edhe është një kod i mirë zgjedhor. Kodi kërkon, ligji kërkon që për të regjistruar kandidatët, subjekti elektoral duhet të ketë të paktën një deputet në të paktën 6 muajt e fundit. Tani, bindja demokratike nuk e ka një deputet, që të ketë një mandat 6 muajor. Ka një deputet i cili doli nga lista e Partisë Demokratike në Korç dhe që është atashuar, është deklaruar antar i bindjes demokratike. Dhe që ka më pak se sa një muaj, në prill të 2019. Absolutisht, kjo nuk e legjitimon. Nga ana tjetër ka dhe një letër mbështetëse nga një deputet tjetër, i cili ka mandat të plotshëm nga fillimi i legjislaturës, që është Zoti Koka. Zoti Koka sot për sot është deputet i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Zoti Koka duhet të atashohesh pranë bindjes demokratike, të bëhesh antar i bindjes demokratike pa të kishte vlerë ky dokument që legjitimon në fakt, sipas KQZ-s, bindjen demokratike që të ketë kandidatet e saj. Në rastin tjetër duhet që të kishte për zonën ku do të garonte të paktën një antar të Këshillit Bashkiak të tij. Gjë që ose rasti tret, po kjo ishte e pamundur për bindjen demokratike, duhet të mbledhte votat suportuese, firmat suportuese. 3.000 vota? Është 1% e elektoratit të zonës, për të patur mundësinë që të kandidonte. Po kjo ndodh 100 ditë përpara se sa të fillojnë zgjedhjet dhe bindja demokratike akoma nuk ishte krijuar, sepse 100 ditë përpara Komisioni Qendror i Zgjedhjesh shpërndan formularin për firmat mbështetëse të saj. Gjitha këto vendimarrje mua më duken shumë të interpretueshme dhe për mendimin tim janë vendimarrje që nuk janë të bazuara në ligj. Dhe si të tilla e cënojnë që sot procesin zgjedhor. E kuptoj. Mirë, jemi në një situatë ku mazhoranca tregohet e sigurt që do shkojë drejt 30 Qershorit, por ashtu sikur se theti pak më parë, jemi mësuar shpesh në Shqipëri që të dëgjojmë deklarata të cilat ndryshojnë sot me nesër. Është e pamundur që të mbahen në 30 Qershor zgjedhjet në Shqipëri, zgjedhjet të cilat do të na tregojnë se ne jemi një vend demokratik që zhvillojnë procese normale, se s'po themi më me standarde, po themi normale. Nëse do themi a është e mundur që të mbahen zgjedhjet në 30 Qershor, absolutisht është e mundur që të mbahen zgjedhjet. Teknikisht po, ti shkon, hedh votën, numërohet vota. Problemi është çfarë zgjedhje do kemi. Ne kemi bërë pothuajse 50 vite zgjedhje të tilla në kohën e diktaturës, edhe ishin festa të mëdha e tjerë me radhë, po e pam se ku na çuan. Unë shpresoj dhe uroj që të mos të kemi zgjedhje të tilla më në Shqipëri. Të kemi zgjedhje ku të palët politike marrin pjesë, ku ka garë, ku ka vizion, ku ka platforma politike e tjerë me radhë. Jo zgjedhje ku të kemi një parti politike e cila garon vete dhe nuk pyet fare për të tjerët. Se nuk i shërben demokracisë. Le të shpresim që do të ketë një maturim nga ana e klasës politike në fakt për të zgjidhur këtë ngorë që ekziston në Shqipëri dhe që është e pamundur të bëjmë sikur nuk ekziston. Unë jam i bindur që do të gjehet një zgjidhje, absolutisht. Mirë, më pëlqen optimizmi që ke Andon. Faleminderit që ishe këtu mëngjes me mua në 7:05. Uroj një ditë sa më të mbarë. Shpresoj që kur të jemi herën tjetër flasim për rezultate konkrete. Okej, falenderoj juve. Ne do ndalemi në një hapësirë të shkurtër reklamash dhe do të diskutojmë për një tjetër problematikë në Shqipëri. Unë konsideroj problematik, sepse një pjesë e konsiderueshme qytetarëve e konsiderojnë problematik. 2 rrugë të reja kalojnë ditën e sotme në mbledhjen e qeverisë me koncesion. Do të paguani për 2 rrugë të tjera në Shqipëri. Për këtë çështje do të diskutojmë pas pak me Pano Sokon. Për të parë më shumë video të programit tonë, regjistrohuni tani në YouTube.